respirator brenda 7 ditëve pas firmosjes së kontratës, ajo ka mundur të sjellë vetëm 5 respirator. Mirë, Albana Vokshi i ka rikthyer, ka listuar edhe një herë tjetër denoncimet e tjera që ka bërë më herët Partia Demokratike sa i përket tenderave të qeverisë dhe Ministrisë së Shëndetësisë për pajisjet shëndetësore për të përballuar pandeminë COVID-19, ndërsa shohim që në këtë moment jemi zhvendosur edhe një herë tjetër tek shkolla Sami Frashëri, aty ku në fakt është duke u shëmbur gjimnazi Sami Frashëri. Për shembjen e shkollës së mesme Sami Frashëri, një shkollë dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit. Janë fadroma në faqe që kanë nisur punën për të shëmbur gradualisht këtë shkollë, e cila parashikohet që punimet për ndërtimin e shkollës së re të përfundojnë në fund të muajit gusht, pra përgjatë verës së 2020-s, në mënyrë që viti akademik kur të filloj viti akademik, kjo shkollë të jetë e përfunduar. Në total, në Tiranë janë 7 shkolla të cilat janë dëmtuar rënd nga tërmeti 26 nëntorit, të vlerësuar edhe nga ekspertët me një dëm të madh, dhe për këtë arsye ata do të shëmben plotësisht, ndërsa 11 të tjera janë shkolla të cilat do të shëmben pjesërisht. Kemi ndjekur pak çaste më parë edhe deklaratën pronësim për mediat të kreut të Bashkisë së Tiranës Erjon Velje, që ka folur jo vetëm për shembjen e Sami Frashërit, shkollë ku edhe ai ka studiuar, por edhe për projekte të tjera që bashkia do të rinisë më njëherë pas përfundimit të pandemisë. Ka premtuar projekte për një qërsorin, ku nëse do të ketë edhe një lehtësim të masave, do të festohet së bashku me fëmijët dhe nënat në parkun Rinia në Tiranë. E gjithashtu ka premtuar se e ardhmja pas COVID-19 në Tiranë do të jetë e ardhmja e këmbësorëve dhe ciklistëve, pasi do të ketë një shtim të kursive të ciklistëve dhe trotuare për këmbësorët. Ne do të jemi të pamjet të drejtë për drejta, teksa shohim edhe prishjen e shkollës Sami Frashëri në gatishmëri e shërbimit zjarr fikës. Do ndalemi pak për të mësuar pak më tepër rreth shkollës Sami Frashëri, një gjimnazi ku kanë studiuar mjaft personalitete, në fakt që sot e shohim në fusha të ndryshme në politikë, në art, në mjekësi, kanë përfunduar gjimnazin pikërisht në shkollën Sami Frashëri. Ky gjimnaz është themeluar në vitin 1962-63. Pasi u shkëput nga shkolla 11 vjeçare 10 Korriku, shumë vite më vonë, në fakt kur Shqipëria po kalonte momente të vështira në vitin 1997, Zoti Edi Pinguli dhe skulptori i popullit Kristaj Qërama i dhuruan gjimnazit bustin, në fakt e rivindasit Sami Frashëri. Në vitet e para, kjo shkollë ka funksionuar në fakt si shkollë 11 vjeçare, ka patur fillimisht 800 nxënës dhe me një numër të vogël në fakt mësuesish në fillesat e saj, më vonë kaloi si shkollë e mesme e përgjithshme. Ndërsa nga viti në vit, në këtë shkollë rritej jo vetëm numri i nxënësve që regjistroheshin pas pranë kësaj shkolle për të vijuar studimet, por edhe numri i mësuesve. Sikundër e thash, në këtë shkollë ka patur mjaft nxënës të spikatur, ata e kanë marrë pjesë në olimpiadat kombëtare, ku kanë fituar çmime të para, të dyta, të treta në fizikë, në matematikë, në kimi, në frëngjisht. Por kanë përfaqësuar vendin edhe në olimpiada ballkanike, ku në fakt janë nderuar edhe me çmime të ndryshme. Nxënësit e shkollës Sami Frashëri kanë konkuruar me dinjitet për të fituar vende në kolegjet e Europës së Bashkuar. Në aktivitetin e zhvilluar në shkollën në shkallë kombëtare, gjë që improvizuar, shkolla fitoi vendin e parë dhe të dytë. Dhe nxënësit fitues kanë shkuar për një javë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka një historik të gjatë shkolla Sami Frashëri.
në trupën mësimore ka mësues që janë autor dhe bashkautor tekstesh. Shkollë refleksuame pak më sipër, nga bankat e kësaj shkolle kanë dalë njerëz të shkuar në politikë, në art, në shkencë, në arsim, në sport, ekonomistë, biznesmen që kanë lënë dhe vazhdojnë në fakt të lënë gjurmë në kujtesën e popullit ton. Këtu pikërisht u ndal edhe kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, teksa tha se ka janë të shumtë ata që kanë mjaft kujtime dhe nostalgji në për këtë shkollë, megjithatë ka ardhur momenti që të kemi një shkollë të re, ku në fakt nuk do të ketë. Kjo ka qenë Sami Frashëri, ka qenë një ndër dy shkollat ku vijohet të kishte mësim me dy turne. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Veliaj ka premtuar se nuk do zhvillohet mësimi me dy turne nga shtatori i 2020-s në fillim të vitit të ri akademik 2020-2021. Ndërsa i njohur pak sa me historikun e shkollës së mesme Sami Frashëri, që në momentin kur u themelua deri më sot, ne në ekran vijojmë të kemi edhe pamjet nga aksioni për shembjen e saj, shohim fatromat që janë duke punuar. Do t'jenë fakt disa shkolla që do të shemben dhe do të rindërtohen plotësisht. Ka patur edhe një njoftim nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, ku ka njoftuar se do t'jenë një sër objektesh në disa bashki të vendit, të cilat do të shemben, janë qendra shëndetësore, shkolla, kopshte, pallate banimi, të cilat janë certifikuar si të dëmtuara rënd nga tërmeti i 26 nëntorit i 2019-ës dhe janë të rrezikshme. Operacioni i KMT-s do të shtrihet në bashkitë Vor, në Kamës, në Shijak, në Kavaj, në Durrës, në Kruj. Këto i shtojnë punës së kryer në Thuman, ku brenda pak ditësh Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka prishur 9 objekte. Ka dhe një moment mjaft prekës në fakt, sa i përket në zanëzit e shkollës Sami Frashëri, kujtojmë në vitin 1999, ku ndaj shqiptarve të Kosovës ushtroi një genocid i papar, në zanëzit e kësaj shkollë kanë ndihmuar moralisht, por edhe materialisht vëllezërit e tyre kanë ofruar ndihmë, i kanë ndihmuar me ndihmë, i kanë strehuar ata teksa Kosova ishte në luftë. Veprimtaritë edukative në shkollën e mesme Sami Frashëri nga viti në vit bëhen gjithnjë më të larmishme. Shkolla Sami Frashëri ka edhe një bashkëpunim me Kryqin e Kuq. Për 3 vite me radhë nxënësit e shkollës së mesme në Tiranë janë zhvilluar në fakt të zhvilluar Rinfest letrar i ri, ku shumë nxënës kanë botuar edhe vëllime me krimtaritë e tyre.
Mirë, vijojmë, teksa vijojmë të jemi me pamjet të drejtë për drejta nga aksioni shembje së shkollës Sami Frashëri, është dhe kolega ime që ndodhet pranë shkollës Sami Frashëri, Xhensila Kodra. Xhensila, të përshëndes. Përshëndetje Fabiola. Atëherë ti ndodhesh pranë shkollës Sami Frashëri, duke parë nga afër edhe aksionin e shembjes së gjimnazit Sami Frashëri, në fakt si po vijon procesi i shembjes? Ka vijuar edhe shembja e gjimnazit Sami Frashëri në kryeqytet, ashtu siç në fakt jemi duke e ndjekur edhe mendimin e operatorit, janë shërbimet për kafe i KMT-ja e cila në fakt po vijon edhe shembjen e kësaj godine, këtij gjimnazi të ndodhur në kryeqytet, i cili në fakt u shkatërrua nga tërmeti i 26 nëntorit, dëmtime që kjo shkollë, ky gjimnaz mori ishin të shumta kryesisht në strukturën e saj. Ndërkohë, më herët në fakt ka qenë edhe kryebashkiaku Erjon Veliaj, i cili ka bërë edhe inspektimet, ka vijuar të shohë edhe inspektimet që po kryhen dhe në shembjen që po i bëhet këtij gjimnazi. Ndërkohë, nga ana tjetër janë edhe shërbimet zjarfikse për të bërë të mundur në fakt edhe mos përhapjen e tymit të bërë nga ana e prishjes. Ndërkohë, nga ana tjetër mësohet se vetëm në qarkun e Tiranës janë gjithsej 11 shkolla të cilat do të shemben për t'i hapur kështu rrugë edhe rindërtimit që do t'i bëhet këtyre ambienteve të shkollave. Kryesisht do t'jetë gjimnazi Sami Frashëri i pari që do të nisë edhe rindërtimin për shkak edhe të numrit më lartë të nxënësve në pak që ka ky gjimnaz në kryeqytet. Ndërkohë, nga ana tjetër momentalisht janë duke vijuar shembja ditën e sotme, janë duke vijuar shembja në 5 gjimnaze të tjera, konkretisht po ashtu është edhe një shkollë nëntëvjeçare në Vor, ajo Ramazan Subashi, një shkollë tjetër në Kruj, një tjetër shkollë në Shijak dhe shkolla e 5 e cila po vijon me shembjen është në zonën e Kabajës. Të pesta këto shkolla do të vijojnë ndërtimin në fakt me standardet më të larta, ashtu si që janë shprehur më herët edhe zyrtarët më të lartë të qeverisë. Ndërkohë, nga ana tjetër, një tjetër shkollë në fakt që ka pasur dëmtime në kryeqytet si pasojë tërmetit të 26 nëntorit që tronditi vendin ton, ka qenë edhe shkolla Emin Duraku, për cilën në fakt ju vu edhe shiritin me njëherë pas tërmetit të fuqishëm të 26 nëntorit. Ndërkohë, nga ana tjetër, dëmtime ka pasur edhe shkolla nëntëvjeçare Hasan Prishtina, por që më pas si pas ekspertëve u konfirmua se nuk ka pasur dëmtime të shumta në strukturë, por vetëm në rënjen e suvave, çka do të apo dhe mureve, çka do të niste edhe rekonstruksionin e këtyre ambienteve të tjera të shkollës. Shkollë të dëmtuar në fakt si pasoj e tërmetit në qarkun e Krujës, pashu ishte edhe një shkollë në zonën e Bukqit, e cila do të pritet të prishet së shpeti dhe të ketë një rindërtim të saj, ndërkohë që nga ana tjetër kujtojmë se punime do të ketë edhe në dy shkolla në Kodër Kamës, ambjente këto të cilat në fakt u dëmtuan dhe u shkatruan nga tërmeti i 26 nëntorit. Ndërsa përsa i përket edhe mënyrës se si po procedohet pikërisht në këtë zonë, pra në gjimnazit Sami Frashëri, ka po ashtu edhe forcat të shtuara të policisë të cilat po punojnë në fakt edhe për menaxhimin e trafikut për shkak edhe të punimeve që po bëhen pikërisht të prishjes, që po bëhen pikërisht në këtë shkollë, duke bërë që edhe trafiku në këtë zonë të jetë më i lartë. Xhensila, sa ditë do të marrë shembja e shkollës Sami Frashëri nëse ke komunikuar me zyrtarë të IKMT-s? Në fakt, burime pranë IKMT-s bëjmë dije se është parashikuar që dita e sotme të jetë, të paktën dita e sotme dhe kjo e shtunë të jetë dy ditët që do të jetë
do të kenë edhe prishjen totale të këtyre paktën të 5 shkollave që kanë nisur ditën e sotme për shembjen e këtyre ambienteve, por kjo për shkak edhe se pritet të ketë në fakt edhe një vendim nëse do të ketë lëvizshmëri gjatë fundjavës, kryesisht e shtuna, për kjo për shkak edhe të izolimeve që janë bërë si pasojë e përhapjes së COVID-19 në vendin tonë. Po ashtu një nga ana tjetër pritet që edhe ndërtimi, rindërtimi më saktë këtyre ambienteve shkollore të jetë sa më i shpejt për shkak edhe se mësimi ndaj këtyre studentëve, ndaj këtyre nxënësve prej më shumë se një muaj është duke u kryer online. Kjo për shkak edhe të përhapjes së COVID-19 dhe mbajtja e distancës ndaj këtyre studentëve, ndaj këtyre nxënësve që do të ishin në bankat e shkollës, por nga ana tjetër edhe për shkak se të gjithë ata nxënës të cilë shkollat e të cilëve në fakt u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit kanë qenë të spostuar në ambiente të tjera shkollore dhe mësimi në ato shkolla në fakt për shkak edhe të numrit të lartë të nxënësve vijonte me dy turne. Ndërkohë vetëm në gjimnazin Sami Frashëri ka pasur numrin më të lartë të nxënësve, në fakt çka bëri që të gjithë kanë zonës që vionin në mësimi në shkollën në këtë gjimnaz, në gjimnazin Sami Frashëri të spostoheshin në dy ambiente të tjera gjimnazesh, ndërkohë nga ana tjetër në fakt është parashikuar që edhe tashmë në fund të prillit të kemi një vendim tjetër nëse do të kemi një rihapje të shkollave apo mësimi do të vijojë